Pa dini se, kja liber ishtë... Kja, kja liber ishte shkrimi i këti liberi ishtë njësë para se unë jam ba kryeministër, edhe para se kam hynu në qeveri. Pra, ishtë dash një kohë, aja kohë ka qenë disa vite si të përfundohet çdo gjë. Mirë po, jam shumë krenar, jam shumë i knaqën si ma në fund të përfundej vepra dhe tani si organizohen promovimet. Pasi që i kje ishtë një mënyrë si e mbroj, personalishtën si e mbrojnë higjienën e ime mentale. A dini si politika e përdiqme ka kreativitet, po ka dhe shumë gjana cilat nuk kajnë të baj me një intelekt të madhë. Ashtu si duhemi mi gjithë kohën për librat dhe atë që ka unë kam qefë të napsi apel gjithë qytetarëve edhe në Shqipëri edhe në Maltëzi, si pa marë parasy si jetom në një jetë mjaftë shpejtë, të gjim kohën për libra, se nase ma shumë do të lezojmë, atëherë edhe problemet e përdiqme cilat i kena në shdo aspekt, do të duken ma të vogël edhe do të zgjidhen ma mirë.